atalım. Şöyle, şöyle viyen şmakanı. Ne yukum ton ve çitin pey, o cem ve çitin jivse, as ni cen sel yap. Ne mso ver, mso kta me punu. Haç çoştu veç. Pavşal, şablan. Kek. Alo. Kuşo. Çuş kapatsam. Çuş ben onu yakışam. Sen ben bebeş makini pro zolun, makini çit, makini long, fe truça truça. Edhe valokin këtu me e kini long, shkym, as makini shtri, as makini nga biota, as kur gjo. Ha? Të një po thoni s'ka pun. Të një po thoni s'për në japin paret, po kohni. A di mërë me kohet të fulti. A di ku shjom unë. Ha? A di që dhe qëtë ka por, që ta ku më dhona, që ta qëti që ta është në orë, që tu më apron. Qysh let e krym? Ej, me të një zetin këni pas me kry, o tjera. Ha? Nime, po nuk kom vakt mërë unë më marrë veç me qëtu, nuk kom vakt qëri shpia. Qëri shpia që i ku marrë atë, që i ku më qitë shqitët, është pa javë që unë e kanalizimin, pa javë shti shokë të atë. Pa javë marrë ullën, nuk qësh mi thonë dikuj për të shesë. Ha? Nuk kom vakt më marrë unë veç me këtë punë, o të zotë një, kom fabrikat, kom gurthysti, kom betonjerkat, kom punën dhe këtërumët njën të mblu, mend nuk e dikuj kom. Që shopi o thëmë nesër në tëtë sa hati, nuk mu vizaturin së të ku ku për ju. Jom shili biznisin unë, krej. Ti, ka, ti që shmi kam, he. Qërët të shakam, bo. Alo? Alo? Të mu tjetër. Që është bërë shokë të atë vishë me këni prunë, me këni përplasën, a prunë, me këni lona, nuk me këni drejturë, nuk me këni drejtë. Që është ka pas me kry gjë? E pa... Pa këti gjë, pa sot... E sot jënë pa kry, për lje gjë. Nesër? Gësha për të thamë. Nga mija. Mës me ardë nesër, edhe nesër, me kry dine që i mohë këtu s'kini shkallim. A u kry? A? E nëmë që i pedishe me kojë kipun. Ha, qashtu. Qashtu. Nëmë që i pedishe që i kom rojnë të fellon e në shtetë. E qa. Mërë unë së një heqë, unë së një heqë asë një partija, asë ku shumë për shtetë. Asë një pespore si japën për atë punë. Anite. Heret unë e kumë kry punë për këtë ditë. Hajti për një. Basa e loda, jo. Ka, jo, jo. A orë që kjo zona katastrale 48, thuj për 3? Se di jo, ba, se si ka men, kërkëshore që rejna nuk e di jo me. Ka dalë vishpak, dalja qytetit? Ku, no, ku, ku, no. Kjo është pronë publike, apo, a jene jo habi baraktari? Sa është me jem, jo, bas kjo, e të vetë për vala. I punë të urvo, e kanë pronë që dy alë që të janë, e kanë shkym, këtë ashe dhe dryshke, tani vala s'ko punuj. Emri ju i habi... Qësë mi kanë bo, qësë më kanë lonë, ta? Vishpak, zollin, ta? Vishpak, zëtni, emri ju i habi baraktari, apo? Po, unë. Habi baraktari. Gaf shatë gjilekara. Po, këtu të është ju morë në përshtinë. Po, atërë në bazë blanavë tua që kena, jena për stacionit policisë? Ma t'jam këtu, i ma shlumë të s'jam këtu. Mene herë, si kanë hi natë edhe ushtrija këtu pare, du ma t'jeta. Habib Baraktari, unë ju morë këtu. Kena urdhen për stacionit policisë. Me ardhë ose me ju arrestu. Nuk kohojna këtina. Nuk kohojna u bas këtina. Këtina ka përshe ko... Habib Baraktari, kena ardhë prej stacionit policisë. Kena urdhen ose me ju arrestu, ose me ardhë në stacion. Sepse kjo është pronë publike. E kena uzurpu edhe kena informata se i te da parcela edhe jetë të eshit për place. A është e vërtet? Këtë temë të, shka përshesë. Jo, kjo është pronë publike. Pak, me do është e ngushtoj ullën e bëj vish një mirë. Jo, zotni, kjo është pronë publike. Kështu që... Nje, nuk është hiqë publike. Gabim të kake. Ashtë e jemi, a thash, pak, me do është, qërë sa gjënja kumlonë, për qytetarën e përmej. Për që të venë që tu, për që ta njerë që tu, po pak, me do është që unë ngushtoj këtë. E që është edhe rompë për ne bëj me pages me hitë. A, ka mundësi marë në stacion me neve? A, do të me shqirë? Sa në s'kumë bërë? Jo, zëtni, e kjo zërpu pronën publike, edhe jetë të eshitë për parcena. A, ka mundësi të vishë me ne në shkru qëtu, që me di që i në konëna, atër ti dash ratë, dash pëslatë. A, punë në shkru? Po, hafë. A, punë në shkru, apo vjen me neve, zëtni? Helium i unë për ty.
Pak më ta shtrydh buzën tomën për çipka. Alo ku ke jeri? O bat. Zoti, po një më mirë ajo. Jena institucion. Unë po të njoh me emër, me emër Habib Baraktari dhe pe një zonën katastrofale. Ka ke duar, lutna zotin se jena në institucion. Ju lutem. Kafsh ti institucion, unë jam për mi institucion. Anite. Çka do të thonë me kat? A po ti mirë kush jam ajo? Po mirë. Habib Baraktari, s'po di më tutje nuk i di, nuk kam informata më të thellësishme, vjen në stacion edhe i deklaron të gjitha. Kur komponu unë për këtë ditë, këtë bacit, nuk e di s'po të vetja sovjetiki, po me siguri e konë të lytë Google, Pupsa, kësi Kazuza, Sërqa, që që thojtë, me thmi, ja e konë të lytë Kula Presht, ja pipida këtë si sena. Që është pëmënon kur kam... Po bat, marrë është me thonë se kërkush se din, s'kom qep me fujtë për vetë vetën, po po më detyran qift i jëtë, se edhe në ditë ma herët, tu plohë që ja që, i në orë do qështu, po kur ju kalzova na falë, na falë, na falë, i folë a shku. Bak, kur jem konën e lukë, kur ja ku mbo bam dikush, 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 bac, nuk ka gudzu, me qelë prezure, me këshu shkau të boja. Ozh, hajtë bo që të shkau. Se ki luftu ti, nuk djep drejte me ozërpu pronën publike tashti. Edhe në kush rasti parë, ki ndërtim të bo ndërtimin në Prishtinë, a është e vërtet ndërtim të lartë? Shumë është qashka, të punu. Edhe atje është pronë publike e kjo zërpu? E kumë bli, oba. Jo, jo, zëtni. E kumë tha lekin, e kumë bli aje tuk, është e emi, në tuk, se me dosh, osht... ndërtej, me dosh, shka të rëj, bëj, shka du. Jo, jo, zëtni, pronën publike ka disa rase, janë i ki disa akt akuza, për cilën akuzosh se e kjo zërpu pronën publike, ki nëse zga boj e ki edhe dy gurë thys, tuat, kështu që do të marrë në stacion pa tjetër me neve, marrë mi dhonë të gjitha këtu deklarata se e zgatëm shumë. Atë ka kuza? Po. O basë, nga shë po të thonë, por api di shkur. Hajt. Në ty për të më kalu shka. Sen dhe basë mas luftë të s'ku marrë. As pinzine vitironi që më shku me marrë se më kanë dhim shumë dhe qërë janë kumlonë atyne. Nuk kam unë e kur gjohë s'ku më lypë i shteti dhe shka kumlonë. Kumlonë unë. Kërë gjimë ty t'i kam, po s'mi t'kallzu unë ty, së pluma t'i kam në për trup, ty t'vjet pikë. Basë. Ashtë e vërtet që i kam dy gërthys, e kam një betonier, kam plac që e kam logjën tem, ullën tem, jem të ndërtu më për shtin, po të ashtu i kam bo me munje o bas mas luftës, që shpomenan ti me luftu, e në fund po, me mjetë fukaro, a? A po vjen në stacion zëtë një, se të kalzova dhe njëherë, pse ki luftu nuk të ebë drejtë e me nëve që jem atë temperament, po ku ke bukuri urt, ku ke bukuri mirë. A po vjen në stacion me neve, sa s'ti kam lidhë durtën e? Pas unë e vi këtë dole, edhe nuk gutna, unë e fjollin e mërom nuk e qesë porën, po që shë po të thëmë? Apo hec bacit ti? Jo, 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 zëtë njëna. Shpjeto unë me shku, se tha ku ke i urt, po ndi edhe mu qartë, po vish po vjen kesh për sësaj uniforme. Se ti pe lëpë shet dru, te i shpi me qutu të re, te të shorë është nërveti. A një që shka pasu? Zëtë një, jena institucion ose... Bare për qëfarin institucioni, që shë për të thamë? Institucionet që kë biri kanë dërtu u bosë si betë. Se unë këm luftu që sëtë me marë që të rrugë. E i marë tu, tja këtë një. Po, i kam kanë. Edhe ta kshanon rrugën. Urdo? Po unë kam zemrën e mirë, kam shpirtin e mirë, nuk bëjmë bo kësi shanë. Anite, ndash më morë polici, nuk të rezistoj. Nuk të rezistoj, une, që po që dur, lidhëm, që më po pëmëlimësh, halo pa unis mirë, po tut nga po del pipunë. Që ha? A dajte, qëp qëp. A të zëtnia, ko mund si vishme në nëshkru shtu me di që janë konë policia edhe... Hajtë po që, hajtë nga shë për thëmë. E pas ke që të leta shumë të mirë, shka të në njështë për Moska, edhe për Tikita. A di kështu që pigrojnë shpejt, po një vitë pljurë, te kalim. Hajt, i të në një. Hajt, po të se merë, kërë që kam, jenë të umlu, tru, të ba. Nuk është në regullë, zëtë një, pëse ki luftu, më artë ashtë me ozërpu pronën publike. O, nuk e kom ozërpu, pe kom fitu, o bas, me ditë të që unë luj, me miliona në përdojnë, ti me në të. Hajt, po. Njësër kom i dorëzu, kom i qunë bomë 2.782.000 euro. Këmë thëtë mu e me ozërpim së të të cianë. Ka... O, kam shokë. Shtë e ljubo. Ka e njësë të vej? Aja, ona moju një usëm dosh. E valo, dash, jo, dash, dash, ty jem të tonë, ka e të shku, po thëmë krena ti. Aja, prelazim në mojë një, vërë. Jo, nuk ka prelaz këtu me frujera ka dush, nuk ka këtu këtu, ata ka bo boba, kemi pru pi Beligradit, ashtë ka bo këtu. Pa to e moje, bre, bivo. Jo, nuk ka to e moje, pa to e imash, e em, jo, o ti zëtni. To e bilo i biqe moje, bre. Qysh? Biqe moje i to e bilo.
U kon to ka jeme, edhe ka me kon to ka jeme. O, një me a? O, vibo. More këtu, daj mu kon veni un, to ka jun, nuk u kon kore ju, vja qyshkin hec. Mësi bërë këtu pari, mos jem të të po që 2-3 herë të i ra, kjo nuk o, orë shkret, kjo është e jeme, ja, bërës. To njët po e, vibo. A? To e moje, ti që të uzeo. To e to. Qëshë? Dhe me kjera që ke uze, dhe e këmë zërpu tukën temën. Ha, bje vëllë, jo s'kini faj, jo. Ju bre s'kini faj, jo. Para luftës në këni sakatu, në luftë pur, tash edhe mas luftës, shka për dani po bani, nuk kini faj, jo. Kanë faj politikanë tërën. O, po se pima shtrani. Një kom shtrani taj vëqinë, që pima shtrani. Qashtu. Kur s'ki shtetë, që shtu, lujnë halkim e ti. Anjan. Këtën që kome pakarë që letaj me mu. Gëte, që tu kome najtën e. Edhe kome prit atë pjesë të edhje. Ta shirë me apo mund me pakarë që në marë. Gëti, hej, o, kom shu, o, bëzhu. A e be normal në tja, nuk ja, ke lujt keta, shka o punaj ote. Shte, stovë në rrë. Që me shka. Që sobe bjen këto pare të tja, a ke mësu u dhe nasi mini. E, drullere. Ha? To je moje. Mo sum prekën fëtyr. To je moje. Ha? To će biti moje, nikad neće biti tvoje. Vi znaš šta? Iš pot par. Vi nemat, ju skeni kurđu. Kumu bez kom kurđu? Tu, që tu skeni kurđu. Kjo toka krejt, që tu kësa përsojsh. Edhe ato shpija qaj ke bova tje. Na, që që të bova? Kako da, ej. Mo sum ma prekë hunë në patëm. Hej! Ju këna tut, kërina tut, edhe atërës ju këna tut. Edhe atërë ju këna këthi pushkën, po tash bash, pes porët që ja për ty, bre. Shta bre, pes pare. Besh para, a përdim? Shta besh pare? Hi, sjaft, sni njëra për ty. Shta besh pare? Që shabot të thëmë? Ej, më në shma ka bërë, pa moci të të se më lanë. Të ubacin, tamo është të ubacin. Ej, më shumë shtu si jëmë. Vidi shta? Oj, ka shpoll që jëmë në të. Pushti vaj përst, koju ara, bre? Shta ara? Ara ka mjel, moti. Vidi, ovo je moje. To që da bude moje. Vi nemate ništa. Koju državu imate vi? O, komšo. Ha? Šta je komšo? Ju po paguni rima tona, po paguni siguriciona tona, ju po paguni krej tona, ju kurđahiš, na jina šteta, moti jina šteta. Na jina që të treka dhe më dvjet. Që tes vjet, dhe vjet, nuk i shtet ma shumë. Na jina šteta shumë moti para je, para teje, shumë para teje. Tip, shteta ju të përna paguneve, me rima, me krejt. Une ma roga, edhe këtu ma roga, edhe të atje së Serbia. A, sëtë broj, e kënë kamë. Pol, 800 euro, ma roga une, 800 euro. Ta marogën për 10 tonën. I to e to. Sërbi. Une atje ta marë dhe këtu edhe atje ta marogën. Ti me një penzit, 150 euro. Ani mos më frinë, qësha për të thamë? To e gotovë. Nishta. O, i shko shto që je nërë temë, unë nuk kom qef nërë temë, edhe me bon halakoma, se je në tërk temë, trëll temë. Që shumë konë, që tërkonë të kësha kalzonë. Ja ti kashën da ovo je moje, nije tvoje, neće da bude tvoje nikad. Pa što dade, da te ne vidim. Da te ne vidim više. Jel'ti čuo? Nikad. Ah, moj šepni jomas, u jamaru. U kuki trupi mu drepka. A, va, spas ka ma shtir. Smizet gjet mas lufte me të full. Shka ve sërbesh në të këtonë, në trelë tonë. Shtuon kur s'ki shtetë, thashe dhe ma herët. E këthiri mërë për i cijën të unë, se ata morin rruga për qitë punë. Allah. Jo, s'kum ngon, jo. Jo, be për plako ba që më shfrim për. Ngëm, na ja ku më thirën sa qenë policisë të unë, Kosovës. Për dhe më përshinë që. O ba që. Një farë bërëzhe. O të mëra që një 4-5 herë, së herë për dënë vëllë. Së herë për dënë për bjena, për orë temë, për hesë, bile. Lëqë për hesë të pari, për vikete, për këtë mëra ma herë, mështynje, mërëzëje, këtë plëho në bonë. Mështynje nërë funi, për. Po, e di, unë e di, po nuk po gudzëje se që këta ndërkomtarë që po janë se unë e i kësha kalzu, që shë këmë kalzu vetën luftë dhe tash, po. Ha? A po vjena bas, bërë një patrulla, që e dikonët bjenë të iqëtu se mas i kemi shtetë bas, tash kemi ligju, kemi juve, tash nuk ka ku asë i përpara mi krypun dhe vetë.
Ha? Ani, ba, të falim njerë. Hajde, ba, që tu për të pres? Që tu jemi? Të ora, po. Hajde, falim njerë, tom. Ka, ka, në. A munesh me dit kohën prafërsisht kur ka lënë ai zotnia këna? Sa herë ti tekë do të sa ban drejt në akşam? Po. Po. Ha, çe? Çe pa sikë. O, sa. Kjo është i komunitetit serb, a? Çe kjo? Da. Da. Da me listë karto, le të njoftimin? Ne ma jo është. Po, çashtë. Çe moj sërt. Zotni, lish në kartë, zotni, flet ship në institucion. Lish në kartën, le të njoftimin. Edhe plus nuk ki drejt me kaluna për prod të hujen. Ha, kalte, kalte. Qitja, qitja. A, këtu ko liq, hej, këtu ko shtet. O, ta hum që zemrën. A, zëti, kjo është dokument i Serbis. Ja, ne mam. O, është i shtetit Serb. Ha? Dokument, letë njëftim të shtetit Kosovë, zëti. Këtu i tërnu, hej, në Kosovë. Të shpa, që që. Ha, shka, të shkë, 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 5.000 kësha borë rrugën, ta unë kësha lu, o luano! Zëtni, nuk e di sa je informum? Jo, qëti, se, unë e qëti jëmë. Qëtësi, zëtni, nuk e di sa je informum? Ho, ka zeki. Tash që dhe dit, nuk ki të drejt me kalu. Nira në Kosovë, pa i sit, pa i hek tabelat e... Nuk e di a ki kuptu reciprocitetin. A i të kuptu shqip mas parë. Tablica. Ha, për kash me asë. Okej. Kalzë, kalzë. Nëse kalon me makinë, me automjet e trana, ose me makinë me vetura, kimi i hek tabelat e servis, kimi vendos tabelat e Kosovës të përkoshme, kimi pagu taks 5 euro. Edhe në kom, se kur vish. Edhe, jo, zëtni në kom. Kështu që, na për pronë, të hujen private nuk i drejt me kalu, mund është mu këthy. Volbe! Jo, ja hu zemrë në pëtë. Ti bre vishin e më gëtritë. O, që u t'jem unë e fështi kjo pak i me fjetë. Zëtni, flesin me mund këtë najna instrucionë. Unë jom të toka jeme. Ky qika biba ka nëzonë këtu, krejtë. Që që pëmni që më në qipë më tërë. Edhe kusherinave, edhe mizjalarve, edhe kajte. Zëtni, kjo është pronë e shtetit Kosovës. Tu jenë Kosovë, zëtni. Ne mëre, ne mëre. Unë jom të toka jeme, unë jom shtetë temin, unë këtu Kosovës po shohë. Zëtni, ti je... Nëse je banori Kosovës, zëtni, nëse je banori Kosovës, ti je shteta si këtu. Por ti nuk ki të drejt me dy lugë më hangër. Ti ose je me Serbi, ose je me Kosovë. Nena nuk ki të drejt në përprona atë huja me kalu. Atë fulli, atë fulli. A e tërnu në Kosovë ti? A? A e tërnu së tu? Se s'ke shkua që, mas e dy shteta. Nuk, me dy shteta s'ko. Nërnaf shkët dush mi pranu ligjit, ju bëllë mirë për të qëtë policion i Kosovës, Ljohën i jam, qërja zemrën, 7 zemrë e ko këvish për të spëta me t'i kalzu. Edhe qëre, mësë ja rritë nërvat, mëse me bo, me morë urnin, zhak nërim për tuk. Ja, zëtë një rrujë që sinë, provokacij mësë bë. Rambo. Provokacij mësë bë. Ovaj Rambo. O, jo, Rambo, po për qak në riso kë. Ne, bro, një ishte bë. Zëtë një mësë provoko, iz Beograda do prišti. Nena, zotnik, nena. Me to fal. Ti tam. Ik. Mas, ik. Mas, mas me asish nere, vak për të tham. Qypre tam u. Rezi. Zotnik, kreç. Fale. Nuk ki të drejt me kalune për prodë të hujen, është shteti Kosovës, është shteti pavarur, ta shëtutje nuk ka ma të drejt me vendosë shka dush. është regull, është orden i qeverisë edhe pikë. Jeni shtet. Farë shteti, bre? Shtet Kosova Republik. Kosova Republik. Qësi, zëtni, mos provoko, zëtni. A, pavarësia 2008 në shpo, Jakub Krasniqi ka shpo. Vesh pak, zëtni, mos provoko, mos provoko. Zëtni, këso mrapa edhe shkoa njëna me kamionan, kosh ki mu këti për mrapa. Ha, ka sytë komë, ka i këqit thamra të shpo. Hajde. Hajde, hej. Vide që të. Hajde, të fola i bëna që në suve. Ma, ti që të uve. Hajde, zëtni. Ua, atë putë të duhet në bëjë. A ta punë të e o humë? Jo, zëtni. E pu, u në me të na që ju kira. Zëtni. O, shi qëpe, hej, be, di beso njeri ka ek, e u shku me marak e me zhik që se ka po uniforme në policistë Kosovës, mu ma pru, tash edhe me di, qëta, qëtë moment, marak shumë je. Vë që aja bonë e qëto, e këthe dhe,
shkavin për shpirt, ta hong, ha që shkujmë, ta të qësë një sërë. Qërë, zëti? Apo më një mu? Po. Ha? Po, pe di e ai gjoli... Apo të kujtohet para një jove, atë kujtohet para një jove, që më thëshe ta kam shiru bëthën ty, e one ta kam bëhë venin këto, e mos me pakua në ti nuk ishe sot këto, e nuk em ki shajt, em ki ofendu, e nuk um ki lanë gjopë, a thonë. Apo të kujtohet? Në basë, në kongë në rëvaz, me da pi, sa me da. Ha? Në të ta e ki kapuqin, në basë. Jo, jo, zëtë një, jo me he kapuqin. Ta e ki kapuqin, në basë. Une jam shaj polici, shaj se rri pa zhumë për ty, për me të mbroj ty. Unë jam shaj se i lanë fmit vetëm, për me reziku jetën për më arë për ty ishtu. Unë jam shaj se ho buke pa shtete dalë në kofi në pik njarinë aty në pik kofitare, për me të mbroj ty dhe qytetarët e tjerë. Unë jam shaj se e sakrifikoj jetën teme për mi mbroj, jo tash mos koj hish, për mi mbroj drejta tua dhe qdojnë qytetarë ishtu. E ju shka bani, ju i nisha ta që na keni ofendu ta në heret, policia Kosovës i keni ofendu ta në heret, i keni në nëshmu, i keni ullë posht, tash të bani shkrenar, tash kur vi këtu, leqem në nëshmoni ju, o më ofendoni ju shqiptartë, po të nënshmon edhe serbi, të ofendon edhe serbi, edhe plus e rrezikoj jetën teme për me të mbrojt ty, me të mbrojt familjen tone, e rrezikoj familjen teme. E shaj jam unë e prona, shaj polici Kosovës. A është marrë kështu? Kur do një më mësu mi respektu policinë e Kosovës? Kur, o bas, në smu shumë men. Kur do një më mësu me respektu institucionin e Kosovës? Kur, da një shtutë në të. E bas, kini mjetë në mjetë gjëzjarë, ma përdi. Pas tash, shkat keni nevojë larmoni numër telefonit. Do ma halal, o ba.